lutem gjithë maskat, sepse na rrofshin votat nëse ne nuk jemi shembulli kuptim plot i respektimit të masave që ka vendosur Komiteti Teknik dhe në fakt ajo që na diferencon me të gjithë kundështarët tan është që për ne fushata më rëndësishme është ajo e fitores luftës me armikun e padukshëm. Dhe unë jam shumë krenar t'ju them sot që Elbasani është qarku me nivelin më të lartë të vaksinimit deri më tani dhe sapo kemi qenë bashkë me kryeministin në një prej qendrave të vaksinimit ku numri i personave që vaksinohen rritet çdo ditë. Dhe ne do ta fitojmë të betejë sikurse kryeministri ynë, kryeministri i 4 viteve të ardhshme Edi Rama deklaroi qënd ditën e parë të kësaj lufte. Ne do ta fitojmë të luftë dhe do dalim me ballin lart. Dhe vërteta është që ne po bëhemi gati që në fund të majit, në fillim të qershorit, ne ta hapim tërsisht, të hapim tërsisht ekonominë, të vinë turistët, të vinë edhe këtu ngramsh, sepse mos harrojmë. Ky vend ishte deri në vitin 2013 një xhep i harruar. Nuk vinte askush ngramsh. Ngramsh duhet vinte vetëm dikush që kishte një punë. Dhe ndërkohë që sot, falë Edi Ramës, falë Partisë Socialiste, Gramshi po shëndrohet një nyjë të rëndësishme të lidhjes mes perëndimit dhe lindjes Shqipërisë. Nuk duhet më që t'i biesh nga rruga e vjetër përmes Librazhit, Prensit, por shumë shpejt, nëse nisesh nga Durrësi, do të shkosh në Korçë, do kalosh nga Gramshi. Përfitimi është i dyfisht, sepse do të kalosh përmes një pejsazhi që është i pakrahasueshëm. Dhe këtë pejsazh pakrahasueshëm, këtë natyrë kaq mikpritëse të Gramshit e bashkëqëron dhe ajo që është gjëja më e bukur është mikpritja e popullit nderuar të Gramshit. Të cilat dyja bashk ne duhet i shëndrojmë në një magnet të vizitorëve për të ardhur në zonë. Dhe ne prandaj kemi vendosur në programin tonë një sër pikash që i vënë theksin tek agroturizmi, që vënë theksin te shëndrimi i shumë shtëpive në zonat ndryshme të Gramshit, në Holt, në Sotir, në mundësi zhvillimi. Dhe ne prandaj çdo djalit të ri të Gramshit, çdo grua, çdo burri që jeton në emigracion, unë dua t'i them bëu gati se duhet kthehesh në Gramsh, sepse shtëpinë tënde duhet ta shëndrosh në bujtin. Dhe ne do t'i japim një financim, një grant prej 5000 eurosh. Çdo emigranti që kthehet për ta shëndruar shtëpinë e tij në një bujtin. Ne do ta shëndrojmë Gramshin në një destinacion të rëndësishëm, por mos harroni, punësimi mbetet një prej sfidave tonë kryesore. Deri para pak kohësh në Gramsh nuk kishim asnjë njësi prodhimi, nuk kishim një fabrikë që nga viti 1991 gjithçka u bë zero. Por ne kemi filluar dhe dallëndyshet e para të punësimit kanë mbritur tashmë në Gramsh. Kemi një njësi të re prodhimi me rreth 250 punonjës dhe qëllimi është që të vazhdojë dhe ndërkohë që bashkë me Besin dhe bashkë me Enverin ne do të vazhdojmë të lobojmë që të sjellim edhe njësi tjera, edhe fabrika tjera, sepse krau i punës Gramshit është aty gati dhe pret që të kemi sa më shumë mundësi punësimi. Sa i përket të rinjve, padyshim që ky transformim i Gramshit efektin e drejtë për drejtë ka pas tek ju. Ne do të vazhdojmë të investojmë në infrastrukturën e Gramshit, por për të rinjt dua t'ju kujtoj diçka që është shumë e rëndësishme. Unë e di që ju jeni 18 vjeç sot. Para 8 viteve ishit 10 vjeç. Dhe e di që nuk bëni dot krahasimin si ishte dhe si është sepse 10 vjeç nuk kujtoni gjë të madhe. Unë do t'ju kujtoj vetëm një element. Mos harroni kurrë se Saliu dhe Iliri janë gati aty për të rikthyer përsëri ku ishim, tek universitetet fantazma që jepnin diploma pa vlerë. Iliri dhe Saliu janë prapë aty se Luli është kot. Luli është një dordolec në duart e tyre që ata e hedhin mes njëri tjetrit. Dhe Iliri dhe Saliu janë aty për të rikthyer përsëri tek diplomat që shiteshin te rruga e Kavajës. Dhe prandaj të rinjt dhe trejat e Gramshit dhe të gjithë Elbasanit duhet që të bëhemi të gjithë barikadë bashkë me Edi Ramën për të mbrojtur gjithçka kemi arritur deri tani. Dhe të mos harrojë asnjëri asnjë re. Edi Rama është pengesa e fundit e Saliut dhe Ilirit
për të zhbërë gjithçka është arritur deri tani. Ndërto, më e rëndësishme është reforma drejtësi. Dhe besoj që të rinjtë dhe të reja din ta bëjnë dallimin më shumë dhe më mirë se kushdo tjetër, sepse drejtësia është e vetmja forcë që ne mund të hecim përpara në rrugën tonë të integrimit evropian. Dhe prandaj, unë kam nderin që të ftoj këtu para jush kryeministrin ton, Edi Ramën.